Në 80 ditë, ajo ishte shumë e zhurmshme. A do tjetë e tila dhe intervista e sotshme, do të marim vesh nga vetë Linda Halimi. Për të rikthyer më bëjshëm se si u rikthye problem. Sinonimi pilot i fjallës showgirl në mbi 80 dit në shtëpin më të famshme në vend, shpërfaqen të gjitha dimensionet e një artisteje si Lindita Halimi. Qëta shti e ka momentin? Apo të mu kap me mu? Bigu përfundoje me të, ajo ju rikthye rutinës si lashtatorin e 2023-ës. Muna me fol, deri nesër që da. Ka kaluar mjaft kohë sa për të thënë... Edhe u shliroma. Jo, nuk është që u shliroma për në isenit kec, apo kupton po vetë izolimi u kënë për në me Iran, besë jo veç për mu, po gjithë banorë që kanë qenë aty. Shpesh kemi dalë kundër parimeve, kundër vetës, veç me bo sa ma shumë show, me bo personalisht po flasë, jo mundu me donë show sa ma shumë. Talk, I mean, reality TV, ka këtë gjona që sa ma shumë drama që është ma interesant. Kështu që nështë e ju më kohën pak sin steroids, që thonë sin steroide, e kom shumë tresh pak karakterin tem aty. Mirë po, ju më knaqë për gjithësi, ka qenë në eksperiencë interesant edhe eksperiencë që s'ko me arru kur në pak. Edhe ju më gëzu shumë që tash jo me familjen, po mundo me kompenzu kohën me kajmanën, me Devin, edhe ma shumë ju më pokusu tash ka ka kjo anë këtej, ka familja. Me rak ishte vajzëm, për Davoni ka kryer të gjitha punët prindrore si mësë mirim. Single dad. Ishin knaqë, ishin shku gjithka. Ishin shku në Disney World, ishin shku në Zvicër të familja, ishin shëtit, ka kishin mujtë, të këtën edhe në pjesë që në vene që alo, në që më konë me ta, ata ishin shku vetë. Edhe kishin kalu shumë mirë shqyqër, po unë halohe me noj edhe sot gjitho më njështë kur zhohëm për më zotë që shpo ata më rëmundësi me sa men krye kom lënë qikën vetë nuk është e mundur, veç ajo pjesë më ka mundur gjithmonë. Për ndryshe, kjo kish kalu shumë mirë, se kish pas gale për kur gjohë e, kish knaqë, se kish marrë shumë mali, po bëj gare, mali ka marrë shumë edhe mua dhe ato, po që nuk kish bujt për kur gjohë, falë sotit. Habi për diçka që pa jashtë nga loja brenda? Se më habi ti kur gjo. Një gjo e mësova në Big Brother që mos me ukon e shokume me asë një gjo, me asë një koment, me asë një paragjykim, me asë një kritik. Këto gjona i kom ditë prej momente që kom dojnë në skenë, që kemi u gjyku, stërgjyku, kemi u komentu, vinë me teritorin, momentin që e këtyr publike, mirë po, nuk më ka shoku kur gjo, po mënoj shumica e banorve më ka ndalë edhe jashtë që ashtë që shikun pa dhe më rana, kështu që po shpresoj që të gjithë janë mirë. Edhe kur gjo, s'kjo me shoku me kur gjo. Lindita ishte nominuara më së shpeshti për gjatë lojës. Si e bëri të ndihet kjo? Për kundrazi, unë ndjeva flattered, që thonë Amerikanët, unë ndjeva e mora si kompliment, se vetë fakti që më kanë nëmënu gjithë kohës dhe me thonë që më kanë pa si të rëzikshme. Edhe, mirë po disa njerës që i kom konsideru në është pak ma të offered, kur kom dalë jashtë i kom pa që qatë shumë më kishin pasë në sytë keshë, që prapë se prapë tëmë okej, okay, është insecurities, njerës dhe zakonisht projektojnë ato që i një mërana vetës, mundohen me i shfaqë të tjetërit duke i gjyku, para gjyku e tjerë. Me gjithat, zhgënjim pati. Tjesht kam projektu, pasigurit e veta që i ka një emocionalisht. Në shta edhe jenë mundu me i hedhë të une. Mirë po një gja që s'ko mujtë kur me pas, qartë të vetë vetja, as të as kush, është kur njerëzit të bojnë të mirë para syve edhe të shajnë sa mundin ma qanej. Ose të përqeshin, të përgojojnë, të gjykojnë, të komentojnë negativisht, kurse para këtyrës qeshin. Edhe pse me një farë mënyre jam shumë happy që e kanë ditë se me mu nuk munden me direkt nështëta me u përbalë edhe jenë mundu me pësqeshe me të i kalu qëto situatë. Kështu që gjithësëse ju dëshirë gjithë dhe suksese. Ata me cilët ka komunikim, numërohën e gishta.
Jam regulisht, do me thonë, komunikim me Shqipën, Adrin edhe Ilirionën, gjithkohës, mundohem të faktë njerë, dyar njopë me komentu, ose me kontaktu me ta, FaceTime, Snapchat, varet, ku të na bjen ma letë për momentin. Kom raportet mira edhe me disa banor tjerë, edhe pse për shumë nuk muajm kontakte, nuk është të flasim gjithdo ditë, po që kom shumë respekt për ta si puna e besit, që edhe më rana e kom shprej gjithmonë, që u kon një ndërshemboj, si burri mirë, si djali mirë, si shoki mirë, edhe me metin kom kontaktet mira, nuk është që kena shumë komunikim as me ta bashkja, është mirë, po kom shumë respekt edhe dashni për këta emra që i përvena. Po me zemin, mes shumë gjërave, kishte mbetur në mese dhe një këngë. Sërse kom komuniku në herë me zemin, mas Big Brother, as që më ka folë për këngë, as për këgjës, kom komuniku veç. Nuk e dit ashtë, nëse dikush donë me bo këngë me mu, mundet me më kontaktu, unë nuk është që jëmë kunder. Nuk e di a është të bo muzikë, aja e qka është, qfar djela ka, po në qovë se aja e donë me bo prapë kongën, unë e tekstin ja kom shkru, kështu që s'menoj që ka punë mo me mu në atë aspekt, tekstin ja kom donë, melodin ja kom bo, nëse aja do me bo kongën, me knasi e kësha bo dhe share në Instagram, pëse jo. Po sës, adim pëse se për shumë, unë personalisht nuk jam aty fizikisht me realizu kongën, ose me kry si kongë, edhe nuk kisha mujt me marrë si përgjësi që atë sen, se nuk jam aty, apë këptanë. Nëse dikush vjen Amerikë, ma sa ne, po mëre, hajde e bojmë kondë, pëse jo, kom studion këtu. Shqipja, ko pëlqen për ty? Bomba! Bomba të lindës morën shumë vëmendje, por si u pan ato në gjithë lojën nga familja saj? Davoni e din qëfar karakteri kom, edhe jashtë edhe mërana, që për në me jam shumë drejt për drejt, edhe jam shumë sigurt në vetë vete, si natyrë. Është diçka me cilin komponu me vetën, me vite. Kurse mami pak i shkone dëshprume se ta nuk të njo, si dhe më tonë të kom rrit dhe di sa e dhimshme je, sa e empatike je, e aty ke kalzu një karakter mat egrë se sa që je për një me si natyrë. Ti si natyrë gjithmonë munu është me ju një mu njerëzve, me i dasht njerëzit, e mrena je munu i ke largu ma shumë, do me tani ke ofru gjithë në pillem mirë, po tani janë i se me i largu edhe me thonë fjallë që nuk t'ko me eduku me i thonë, për shumë me kaq vrullë, me kaq ndëtësi emocionale edhe që aty pak në këtë dëshpru, do me thonë ishë dëshpru mamë, e mirë ko i thashë që mamë gjithë shka aty u konë maja kësërëse si që duhet. Besoj që asë njone i prej banorve, nështë edhe jashtë, nuk i kishin bo disa gjona që i kam bo mrena. Mirë ko aty u është me kapë gjithë hapë, me konë gjithë mund hapë me lojen edhe momenti që t'ka ikë gjithë shka, ke ikë edhe ti. So, jo mundu deri sa po mujtë me mrejtë. Ama, nga deklaratat nuk tërhiqet. Jo, nështë ta delivery, nështë ta mënyra që shikëm tonë nuk onë ma e igërë, mirë po prapë se pra ju shëndroj deklaratave që ati kom bo, sepse dhe kur kom dali ashtë kom pa shumë video cilë ati kanë konfirmu ato deklarata që unë i kom bo mërana në loj, kështu që nuk i pipi shmanas në fjale që e kom tonë aty. Që kanë dodhë aty, kanë dodhë aty, dhe unë e ma i kom që durë prej kësaj pune. We be all night in love! Saj përket muzikës, lindita po vjenë dimenzionet të reja. Unë jam kreatore, unë jam person që kam qef me kryu shumë, kështu që tash ku të shkon, le të shkon, nuk i menoj shumë të gjana, duhet pa kjetër veç tregun shqiptarë, ose duhet pa kjetër veç tregun amerikanë, nuk kam qef me i dhonë vetës limite, në qofë se një kanë dhe gjohet, për shumë edhe shqipë, ndërkomtarisht, që kanë dhe dhe me rase tjera në kanë shqipë tona, pse jo? Se jo, ka në Shqipe gjithmonë ka me mplej në zemër ndryshe, sepse jam shqiptare, gjithmonë ka me kënu me shumë dashnin, po unë këndoj edhe në 10 gjuhë tjera, kështu që nuk jam kundër muzikës, muzika është një gjuhë, krej për mu. Pos muzikës, Linda e bërje në dhonë lifensin brenda shtëpisë, qka u bë pas i doli, abonimet au rritën? Bombat e mija, së nalën kurë. Unë që a kom bo vetës, që a kom bo askujta të në fakt. Që a kom bo vetës. Shëtëm që, po, mirë, që shqeni, jo? Vallahi, jo, davoni problemet atë që se moj që a me më pasportin, asë më shas me i me këqyrë, me moj të këtëm. Edhe, kështë pasko gjabë recept,
kur kom dal. Kish pas bërë qëtë mirë, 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 po ta shakalis me ra pak puna, s'po, se s'qam aktive. Po jo, mirë, jo, jo, sa shtë jam aktive shumë. Por na? Jo, balaj, veç jam studio gjithë kohës, jam të punu, jam të prodhu, jam të uqerru të natën session, të bo session zingjizime, të bo engineering, të bo, dhe bëtan të munu me i regulu soundet e mixim e kështu. Mas shumë ti që ajo po mërkohë edhe qika, familja, se të balon, nuk është që kom në jashtu jo kësës që më aktive, ti është, se s'po kom kohë. Do t'jemi, do t'jemi. Lindita vazhdone pandalshme për shirën ndaj komenteve që se heqin nga goja. Blerë më arrimi. Nudo! Edona James. Nudo! Asni fotografi të amë nudo se gjenë, asë nëndi ka. Bla, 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 bla. Mos rren. Nuk është se jo marë shumë me kushëm ka përmenë kush jo, se për në menë një kontinent largë jam edhe nuk është se kom kushëm me këshyrë televizor. Asë më tepër si qëta që jam studio gjithë kohës. Po, unë e kuptoj që kur s'ki diçka interesant me tregu për vetën, do është me folë për persona, me për cilët ti menon se bo është ma interesant duke folë për ta. Shtu që le të vazhdojnë, falem diri shumë. Me Linditën, do shihemi verës.